Dumnezeu este bine angonate, că este nevoie de restaurare. Ne nuk kemi mundësi do me thënë këti i restaurojnë vetë me të ardhurat tona. Te kanë ardhur, na kanë bërë një gjithë shumë, do mirë se gjyra të mbasin të vlera. Me restaurimin e qative, që ishte kryesoria kësaj shtëpie, se nuk mund të mbajet një hoda shumë vjeçare që është brënda duke pikuar nga zime. Dhe ne kemi bërë një ndim mes të vogër, unë nga ana ime kam përë pak drasje me vojitri. E falenderoj në veçanti ustan Rifon, në veçanti se a i ka ardhe shumë erë të tjera që i kam mbulluar, kam mbullu pikat, po gjë që nuk pehej, ajo ishte shumë shumë heq. U krye një punë rreth 67 metër katore në hyrje në qati, në disa pjesë të si, kurse në pjesën më kryesore u krijen punime në konstruktin e qatis. Konstruktin e qatis përfaqëson trarët, dajakimet, shtëngimin e tavanit, dhe mbulimin pasaj të qatis. Tani ka disa gjera të vogla që edhe ne vetë mund të bëjmë, vrap me shmentimin e ustaj, të rifës, të vitë të bëna një pik në një diçka. Unë, kur e kam bler nga zoti Angoni, do më thëni, i kam thënë që kam dashur të bëjë ashtu si që është, dhe aji, do më thëni, është shumë i gëzuar, që unë e kam marrë në telefon dhe i kam thënë që bëjë ndërtimet e shpia ti, se është i vetë për i shketi dhe interesohet prapë për shpia ti. Para disa ditësh më restauroi portën kryesore të shtëpisë. Për mua kjo është një gjë pozitive dhe është një ndihmë, por është një vlerësim nga ana e drejtorisë monumenteve të kulturës për këto vlera të papërsërishme. Nga drejtoria e përgjithshme e monumenteve të kulturës ka ardhur një sinjator i cili bëri freskimin e afreskeve dhe njëkohësisht konservimin e tyre, gjë që është një gjë shumë pozitive, sepse këto afreske janë të 1700-s dhe errësimi apo zhdukja e tyre është një humbje e këtyre vlerave. Dhe inshallah do zoti vazhdoj këtu. Shumë faleminderit për bashkëpunimin dhe mbarësi inshallah të gjithë bashkë. Unë kam dëshirë që këto vlera të ruhen sa më shumë.